Sai përket jehonës, votues vederi në orat 13 të dhënat e akumuluara nga tereni flasin kështu. Nga gjithsejt 75 presje 57% të dhënave të përpunuara, gjithsejt në votim ka ndalur 284.942 votues, e thënë kjo në përqindje jehona e votuesve në tërë teritorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut deri në orat 13 është 20.45%. Në disa komuna në teritorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut jehona e votuesve është më e ulët dhe prej këtyre komunave do të veçojmë komunën e Vrapçishtit me 7.50%, komunën e Zhelinës me 6.62% dhe komunën e Likovës me 5.43%.